Lidhja direkte, do ta kemi Egzonin në lidhje direkte dhe shohim se çfarë kam tartën Egzona dhe ku gjendet momentalisht. Egzon, përshëndetje, mirë mëngjes. Egzon, përshëndetje. Na prit vetëm pak sepse nuk po dëgjojmë, pritem vetëm pak se s'po duhem na ikas gjë. Nga ajo se çfarë keni për na treguar. Vetërojmë që lidha direkte me Egzonën do të realizohet, shohim se çfarë ka për të na treguar Egzona, përderisa po i përmend pak rrjetet tona sociale jepi.7 në Instagram dhe jepi.7 në Facebook. Egzon, jemi tash gati për të realizuar lidhje direkte dhe nis nga fillimi, lutem. Mirëmëngjes. Tash po më dëgjon, apo shpan? Në rregull jemi tash, po, tash jemi në rregull. Po shpen, tani jemi këtu të sheshi Zahir Pajaziti, ku do të realizojmë një intervist në lidhje me organizimin i cili do tjetë vrapo babadimër me edicionin e 6 këtë vetë. Për më shumë, do na flet vetë organizatori i këti aktiviteti, Jusuf Islami. Përshëndetje, faleminderit për kohën fillimisht. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, shqyzerosin me përshëndet shpendin edhe hashtag gjesin. Faleminderit juve. Fillimisht po du më ju pyse si kanë shku organizimi këtë vetë për këtë edicion 6. Këtë vetë, fatmirësisht, jemi shumë të lumtur sepse është edicioni 6 dhe është edicioni më i mirë ndër vite që ka qenë deri tash. Është një aktivitet që shumë është rrit nga 60 familje, po arrisin tash minimum 700 familje këtë vetë, rreth 700 familje do të ndihmohen. Do të thotë që vjet ishte kohë pandemie edhe nuk u mbajt maratona, na ndihmum vitin e kaluar 350 familje. Ndërsa këtë vetë rrisia është që do të jenë dikon rreth 1200 babadimra. Na vetëm 600 kostume kemi dhuru donacion, 600 ose 700 aty dikon, dhe më thonë që janë në start prezent, edhe pritët një numër i konsideru shumë i babadima. Qa është e mira e kësoj që na sot, halosëm ka shtëpiza, dhe sot s'ka ardhë në shesh, sot fillon shitja official. Faktikisht na dje kemi fillu edhe në bazën këfor, sepse këtë vit merë pjesë edhe këfori, edhe qka është e mira e krejtë soj organizimi që starti finishi këtë vit nuk do tjetë në sheshin Zahir Pajaziti, po do tjetë tek sheshin në Tereza, për arsye që atje janë shtëpizat verë në dimër, edhe është bina që mujna me shfrytzu për muzikë, ku do të ketë shfaqje të baletit, disa pika të disa grupeve, edhe normal që do t'i bëjmë ftesë dhe njerëzve kompetent, ministrit kulturës, zonja Vjosa Osmani, Glaukët e këtën e më radhë, edhe gjithë ata pjesëmarrës që dojnë me qenë pjesë e këti aktiviteti. Kur ka me fillu kjo aktivitet? Aktiviteti është me 12 vjetor, në orën 12 starton vrapi, po e rëndësishme edhe qka duhet me rritheksu të edhe mi informu opinionin është që nuk do të është të vrapësh pa tjetër, mund është edhe me hec, do më thonë se ka dikur që jezita një në smëjë me vrapu, s'ka lidhje, të hajde veç doko si babadimër, sepse ka me konë rrugat gjithë e mbyllën, ka me konë në sigurimin e policistë Kosovës, ka me konë ndima e shpejt, kuptot, edhe besoj që këna më knohë, sepse babadimrat arin në Prishtinë në orën 11, muzika fillon në orën 10, që na ja oprishim gjumin ata që janë gjumë në orën 10. Pritët me qenë një atmosferë shumë e bukur, të e po që Prishtina gjithmonë edhe Kosova promovohet për humanizëm, përveç tjera që promovohet për humanizëm, promovohet edhe për sanet bukra që organizojmë. Është një aktivitet që për një me edhe i jep bukuri Prishtinës edhe vendit tonë. Të e po që kjo bëhet lajmë gjithmonë botërisht, në për gazeta e portalet në shumë të njoftë në abotërore, si kurse vjetë në Francë, jesh në Euronews, në Comment, edhe në El Pais, në Spanjë, gazeta me njoftë në shujti për neve. Sigurisht se pjesa më e mire këti aktiviteti është vetë, si që përmende, është humanizmi. Po. Am të regon se që farëndjesi ju jep momenti, kur vetë që bohën gjitha parat, i bëni i krejt ato, bashkë edhe pasajve që duronit e familjet? Me thonë drejtën është pak emocionuse, jo pak më stëmë dështa shumë, sepse she shumë familje me kushte shumë trona ekonomike, të adin ka njerë e thu vetës esh, zotë që që pas në shëndetin edhe kam që ato që më ka dhënë zotit. Edhe menoj që dhëtë me konë shumë falënderues për shëndetin që në ka dhëru, edhe të doj njëri tjetër ma shumë pa tjetër, mës jepim shumë urejtje, tjetër që kam vetën falë se më largun nga mendje. Po, ke kjo pra, thjesht... Edhe tjetër është që na kemi startu me 100 babadimra,
edhe kemi arrit dikon rreth 2000 babadimra, 1000 diçka. Ndërsa këtë vit kemi një përkohje jashtëzakonisht të madhe, qoftë bizneseve, Ministrisë Kulturës, Komunës Prishtinës, duke qenë falënderues që fal tyre na jemi këtu sot me këtë organizim që për një me është shumë I bukur dhe shumë human. Vlen të cekët që ky organizim bëhet më shumë se në 60 shtete të botës, ku në krejt aktivitetet që bën mbar botën janë për humanizëm, do më thonë qindra mira familje ndimon çdo dhjetor, se dhjetori njët si vrapimi I babadimrave në mbar botën. Kjo është disa informata të babadimrit. Është mirë që ti njoftojmë prind, ata që dojnë mi shoqëru fëmijët, mujnë mi ble kostumet, edhe prindi, do më thonë nuk ka moshe për caktën garen, mënë me qeni gjysh, gjyshe, nan, një fmi, një nep, edhe me marë pjesë që nuk kene nevoj më gut, na ashtu kështu kena mi njoftu në mikrofon që mësu gut një, mësë adin, po normal aj entuziasmi që njerës me mrit partë, ose me mrit partë, po si do që tjetë qëlimi kryesor po arjet, që ajo që tjepim shumë buzëqeshje në familje, na këtë vetë kena me bashkunu me kryshin e Kosovës, ku ata do t'i përzjedhin familje. Normal, Edhe për tjetër. Fund një thirrje për gjithë qytetarët cilët. Po, e para thirrje është vaksinohu, që e kam kështu primar. Gjithë ata që nuk jenë vaksinu, vaksinohuni, sepse sa ma shumë që vaksinohum, na ikim pandemisë dhe jemi të lirë. Ndërsa thirrja em është Bëhu babadimër, jepi buzëqeshje një familje, 10 euro është për tritën kostumi, 5 euro për fëmi. Ata prindë që kanë qefë shoqërim të fëmive, nuk kanë mujt me hymë brenda, pa që jenë edhe ata të veshën, është kusht që nuk kena mi leju me I mrena. Tjetër, që me thonë, jep dashni sa ma shumë, që ajo është mesaj jam gjithmonë në kudo që shkoj. Faleminderit shumë për kohën. Shihemi me 12-in, në orën 12, Prishtina ka shumë babadimra. Faleminderit shumë. Pasëm jetje shpend, dashni shumë të madhe. Shpend, veç nëse nuk keni diçka tjetër me shtu, e kësha përfundu këto lidhen direkte. E përshëndes e dhune, e këzona ju gëzove borës, sepse di që ja dhune se madhe e borës. Po, hajde për mpirje me marë pjesë. Para se ndalë një tek bora. Po pytë se a dënë me marë pjesë shpendi? Pare mishë po, thuj, kështu që nuk po I premtaj, për si do që tjetë po. Pare mishë po, për thët. Okej, ju presim. Ju presim, për thët. Në regull. Egzon, për ndalë mi tani tek një materiali përgaditur nga ti. Në gjithë të shpend. Në ndalë tek një materiali që ti e ke përgaditur. Në Mitrovicë, kështu që të regon pak detaje për një personazh mjaft interesant dhe pastaj e shohim bashkë. Pa tjetër, shpend vesh një moment s'po të gjoj. Apo më dëgjon tash? Po, shpend. Po. Materialin vazhdim ka me qenë, për mu ka qenë shumë emocionus, besoj për gjithë shikus që ka me qenë. Pasi që gjithmonë jemi mësu herojnë tonë, do me thane zjarë fiksit, me I falënderu për punën që e bojnë. Sidomos për personave të rritur që e din shumë I rezikon dhe I kam parasysh pasojat që mujnë pas rezikje të ndryshme si nga zjarri edhe të tjerat. Këtu bëhet fjallë për një 8 vjeqar, I cili në momentin kër një zjarë ka kaplu shpinë e ti, a I ka qenë gjumë. Mirë po zjarë fiksit kër kanë hidhe e kam pasë nuk është rezikje shumë e madhë, ata ka vendosë në vend se me e zgjumë nga gjumi, ata vetëm me këty nga ona tjetër dhe me lo me vazhdu gjumin I qetë. Ajë të dvjeqarë, të njësërën kërë e ka kuptu për këtë rast që ka ndodhë, ajë të sadene ka marë një lapsë dhe një letër, edhe ka shkrujt një letër falenderime dhe ua ka dërgu vetë zjarë fekzve. Okej, që e kam njaft interesantën, po zbulojnë me shumë e këzumë, po të falendrojnë shumë për këtë lidhe drejtë dhe materialin po e shohin bashkë tani. Faleminderit shumë shpend shihemi. Faleminderit shumë Egzon. Shoj materialin.